Për të vazhduar që ta vjedhë ministria, dhe kjo është një ministri që Përdorni instrumentin e komisionit. Po jo mos ta jep fjalën ti për procedurë dhe të bim dakord ne. Tani ministrja duhet ta fal, po zoj, a e thatë vet zoj. E nderuar, o zonja kryetare, një sekond, se ke një keq kuptim. Zonja kryetare, ke një keq kuptim. Zonja kryetare, ke një keq kuptim. Ju e thatë vet, keni mënyra të tjera për ta thirrur ministren. Ministrja në mënyra të tjera nuk vjen, sepse ministrja refuzon të dali në çdo vend. Edhe këtu që duhet ishte dhe të bënte detyrën e vet, siç ja jep e drejta, kushtetuta, ligji, rregullorja, që të vi këtu dhe të kërkojë dhe të diskutojë, ajo nuk vjen. Tani ju nuk mund ta bëni rregulloren si doni ju kur doni ju. Rregullorja nuk mund bëhet sipas qefit Ballukut o zonjë. Rregullorja nuk mund bëhet sipas oreksit vjedhjes së Ballukut. Jo, nuk ka buxhet vjedhje. T'i japim ne buxhet tyre që të vazhdojnë të vjedhin këta. T'i japim buxhet tyre që të vazhdojnë të vjedhin këta. Dalin gjysberberat e ministrisë, t'i japim ne buxhetin atyre që t'i vjedhin. O zhurma. Për të, qoni hajdut, ti hajdut, ti je kriminal. Nuk e qenë ti dogan ka kalu tonelatat e kokainës. Sho, ti je narkotrafik. Sho, ti je trafikant, je trafikant. Ti ke kaluar drogat në dogana, e ke kaluar ti. Pusho, mbyllë, mos fol, mos fol fare. Ti i ke kaluar dogana, droga ti i ke pas. Po, po, dogana ti i ke pas, gjitha ti i ke pas. Çfarë lidhje ka me dogan? Ti i ke pas gjitha. Ti mos fol, ti je përgjegjës për tonelatat e kokainës që kalojnë këtu. Kjo ministri është përgjegjëse për vjedhjet që i bën popullit më të varfër të Europës. 50 milion euro i ka marrë ajo. Ku është? E ke më të lehtë me gjet troplinët se sa me gjet Ballukun sot. Ku është Balluku? Ku është Balluku? Na jepni drejtën për të folë. Na jep kam drejtën si deputet, unë nuk marr leje te ju. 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 Kam drejtë si deputet vi këtu. Ajo nëse do të flasi për buxhetin, na jepni drejtën neve sipas rregullores. Na jepni drejtën sipas rregullores. Nuk bën rregullorja sipas orekseve të Ballukut. Zonja kryetare. Kryetare, na jep drejtën Është turp edhe për ju se keni qenë Na jep vetë drejtën ministra. të Jeni shmangur ju një herë prezantimit buxhetit. Në qoftë se ju jeni shmangur, Jo të lutem nga ekspert. O, me shumë mirësjellje. Ju keni qenë vetë ministre, jeni shmangur ju një herë prezantimit buxhetit. Në qoftë se keni një Jepni rast që eksperiencën jeni shmangur, tuaj. ju po e mbyllim. Zini një rast që jeni shmangur.